Për këshillin bashkiak të Partisë Demokratike në Vaun e Dejës, kanë zgjedhur që të mbështesin kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë Zef Hila dhe jo të Partisë Demokratike Klementina Drini. Me anë të një deklarata, ata e cilësojnë Drinin si një kandidatur personale, nxjerrë në kundërshtim me vullnetin e demokratëve në Vaun e Dejës. Ne kandidatët për këshilltar të këshillit bashkiak të bashkisë Vaut u Dejës, duke falenderuar dhe kryesinë e Degës dhe strukturat e Partisë Demokratike të Degës Vaut u Dejës për besimin dhe mbështetjen, shprehmë qëndrimin ton lidhur me fushatën elektorale për zgjedhjet lokale të 14 maj të vitit 2023. Ne sot me anë të kësaj deklarate shprehmë hapur mbështetjen ton për kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë Zotin Zef Hila.